Dashpimet e energjisë shkaktuan alarm mes liderëve të Bashkimit Evropian dhe tronditën tregjet globale në javët e para të tetorit, duke ngritur shqetësim për një krizë karburantesh gjatë dimrit që mund të shkojë për shtatë Rusisë. Në Europë, çmimet e gazit natyror u ngjitën me thuajse 600% këtë vit, nga shqetësimi se rezervat do të jenë të pamjaftueshme për dimrin. Ndërsa në Shtetet e Bashkuara, çmimi preku rekordin e 12 viteve të fundit. Të mërkurën, Komisioni Evropian publikoi një paketë masash për të frenuar trendin, që ka bllokuar prodhimin industrial dhe i ka lënë konsumatorët të përballen me fatura më të larta teksa dimri afron. Nga ana tjetër, pasiguria nëse rritja e çmimeve do të sjellë rritje të inflacionit dhe ngritja e normave të interesit do të prek barazinë e tregjeve globale, ka përfshirë gjithashtu kontinentin e vjetër. Situata ka bërë që energjia të jetë çështja kryesore e agjendës politike të BE-s. Bloku Evropian, që importon 90% të gazit, ka vënë në dukje se Rusia nuk kishte ndjekur rrugën e furnizuesit tjetër, Norvegjisë, e cila ka shtuar furnizimet. Por presidenti Vladimir Putin deklaroi të mërkurën se Rusia po intensifikon furnizimet me gaz në Europë dhe është e gatshme të bashkëpunojë në stabilizimin e tregut. Ai i quajti marrëzi zërat se Moska po e përdor gazin si armë. Por numri 2 i kompanisë ruse të gazit, Gazprom, deklaroi nga ana tjetër se do t'i kushtojë prioritet furnizimit të tregut të brendshëm për shkak se pritet një dimër shumë i ftohtë dhe me dëbor.